Quhet sot Irvangeli, bebi i pari 2017-s. Ai erdhi në jetë 15 sekondat e para të vitit të ri, në maternitetin Kiço Gliozheni. Nëna juriste e babai kirurg tregojnë për Report TV momentet e para të ardhjes në jetë të djalit të parë të 2017-s në Shqipëri, i cili do të trashëgoj emrin e gjyshit të tij. Ne jam shumë e lumtur dhe uroj mbarësi dhe lumturi të gjithë popullit shqiptar. Unë kisha dhimbje dhe thash, në më mirë mos rrezikoj dhe të vi dhe të bësh një mdhekon të vendos që edhe të linte. Po sot ishte një kënaqësi e veçantë, pasi isha në asistencë të time shoqe që për fat edhe djali ka lindur në sekondat e para të vitit të ri, kështu që shpresoj që të jetë mbarësi për familjen time edhe për veten e tij dhe më gjë. Bebi i parë i vitit lindi me operacion dhe peshon 3 kg e 750 g. Edhe pse e programuar lindja e tij për në 1 janar, Sotir i vogël i ka përshpejtuar etapat, duke u bërë edhe fëmia i parë i vitit. Bebi lindi në sekondat e para të fillimit të vitit. Eksaktësisht un kam qenë duke operuar, eksaktësisht ka qenë ora 00:15 minuta e 15 sekonda, 00:15 sekonda. Një beb i shëndetshëm me pesh 3 kg 750 gram i seksit të mashkull. Një nën e cila kishte kohë që e priste me moshën e vet me shtazënin e parë të saj. Dhe na shkoi çdo gjë shumë mirë. Nuk ishte vendosje qëllimisht orari, ishte një mundësi ndërhyrje e cila lejonte edhe këtë që ne bëm. Pak minuta më pas, edhe në maternitetin Mbretëresha Gjeraldin, lindi dhe vajza e parë e 2017-ës, ndërkohë që lindja e Sotirit u njoftua live në Report TV nga kryebashkiaku i Tiranës Erjon Vediaj. Tek materniteti Kiço Gliozheni sa lindi djali i parë, duhet një vit i mbarë.